A janë drita qëto mira jo? Okej. A kush o kangtarja e radhës që po, jo, lutna? Jo, kena ku i luta të ne pa vonë se na ardhë qëtu gjire. Mi mrama, mi mrama, në ma vonë të. Mi mrama. Mi mrama. Regjisori na udesht? Po, unë. A ju jeni regjisorja? Po. Mi mrama. Unë jam Rrakja. Po. Jam menaxherja për ndryshe nana e kësaj këngëtares yllit të ri të Kosovës. Për ndryshe Flutra. A ka mundësi ju lutem cigaren me gjujt? Po pse ju lutem? Cigare që kemi të tash? Çu vjeç ashtu ha zaman. E kështu. A na jena, atë ka thënë ajo në telefon se kena pak me lidhje, apo se kjo hera por që po shihet. Po, po. A mo çre? Po, po, e ka hitin shumë të mirë. Shumë, shumë. Edhe kjo projekti Stupca për 8 mars, apo? Po, po. E na vjen mirë. Kështu që veç pak më fal pash sot. Alo? O, urdhno, kush është? Po, unë jam Rrakja, jam nana e Flutrës, po. Ju jeni? Ju jeni? Rahmani, Rahmani, Rahmani Insomnia. Ah, po, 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 faleminderit, ju qysh jeni mirë që shkojmë punë. Po, a, e ndëgjon, po, na jena të interesu, që veç pak një zanin këngëtares? E, Rahman, ndëgjo, na jena për më ardhë, vizat i kena, nuk është problem, heq vetëm për çmim do të më marrë vesh. Na fal veç pak. 4.000 euro kena çmimin për start. Po, po, jo 5.000 më fal, 5.000, 5.000. Ndash, mos dash, po, nuk është problem, heq. Anulu. Jo, nuk ke nevojë me anulu, se na ka thënë edhe një pa na email cenit, po kena met me shqyrtu një herë ofertën, se s'pe dina. Kush të ka thënë, unë? Jo, këtu nuk ka menaxher jeton, se menaxher jam unë. Unë jam Rrakja menaxhere e kësaj këngëtares, a u kuptum? Edhe ju lutem, më fal veç pak. Po. Biletat e aeroplanit me na i bë business class se po na munon kënina. Kështu e fshin pak skenën. Qa është Rama lutna? Edhe hoteli me 5 yje, se këta hotelet me 3 yje, me 4 yje, nuk po na nxën shtrati se e kam çikën 2 metra. Faleminderit shumë. Hajde, edhe ju lutna paret i çon me Western Union, 5000. Tung tung. Rahmani. Po, na fal veç pak. Më pash zotin, më fal. Po, jo, s'ka problem. Telefon. Zeqa, e ke marrë faksin? Ha Zeq, po qa po, në që tash na orë në xhirim, po më stanin Zeq, faksin tonë e kena marrë, kena me reklamu, i ra vesh, veç, veç, veç pak skena. Okej, Zeq, natën e mirë, tung tung, ke veç pak? Haj Zeq, shihemi nesër, haj qa qa, tung tung tung. Edhe sonde kemi dalë me Kadrin, mos harro. Ish du i kam me. Me kanë kome dalë? Me Kadrin. Po qatë cigare. Asnjë se kome dalë me Kadrin, dashe me ditë. E pi vjen era gojës si majmun. Pi vjen era gojës, han orbita, ai se po t'jep 8000 euro. E, regjisor, apo veç pak lutna? Po. Na jena gati. A jeni gati, Po. ju lutem, okej, bënu një gati, ja keni jep këngën. Po, kriti kena jep. kriti. Okej, në rregull, faleminderit. Po veç ju lutem sa ma shpejt se s'kem. Po, edhe ju lutna veç pak regjisor, kamermanat, kamermanat, hyp s'ken zemren. Veç pak. Kamermanat i dhezni kamerat edhe këshyrni të nalë tavan, se po merr qika mësysh, po merr. Okej? Ej, zemra me tjetën. Tjetën çka po përnamën. Mos më dëshpro. Hajde, do çka me. Zeqa që të faksin. O, më falë, mam, që qaj kamermani. E, kry tavan, thutna. E, ku, cili kamerë që kjo? E që more ti kry tavan, veç edhe kamerën edhe këshyrë tavan, se po merr qika mësysh. Zemra jam. Veç pak. Na fali, veç pak, mos këshyrni. Veç pak. Gjashtë që, zemra. Hajde, edhe... A jena gati? Veç pak, veç pak, ka dale. Hajde Shakira nonës, hajde. O, mam, ku me këshyrë, ku me këshyrë, më falë, mam. Këshyrë se avra me ka dur se një... Çka je me të bo? Çka je të bo? Që qaj të bo, mam. Je të këshyrë. Më ka mirë, më? Stop, stop, stop. Allo, allo, a ti po bërë regji këtu ma une? Jo, po, qika ka tre, more? Po falë, apo veç pak qaj, mam, falë ti. Trak. Dredho pak, a më merr vesh, se këtë trup nuk e ka këngëtare tjera. Allo, ej! Falesh pak, këngëtare tjera e me silikon aty origjinal. Ma, ma qem origjinal, unë do veç qako, qaj. ço, ço kjo, ço kjo. Është zeqa faks. Zeqa faks. Është sponsor. Sho, sho, sho këto, sho. Sho, sho, e. Të mos e Sho, more, e. e. Çto po them fol me mamin tem? Una. Edhe ki pak edukacie, unë jam femër. E, po mos i me largu këtë, ço kjo. Veç pak, veç pak, kjo është Zeqa, Zeqa faks. Për ndryshe, për me njoft Zeqën Fax, hin www.zeqafax.com, e sheh kush është Zeqa Fax. Ju gjëzoj, ju lutem, a ka mundësi mos na maltretoni hiqe këtë farë thesit, faksit, tut, dhe të kënon qika, dhe dridhet, ju ka qu, kush ju ka qu, në rregull, o, hiqe kryn e pikën edhe s'ni të shpia, ju lutem. Zeqa Hey, hey, Fax hey, e o, ti. sponsorizon kitë spotin, a e kupton, a i pagun. S'ka bre këtu sponsora, O, këtu jemi hey, në program hey, hey. tonin, ju lutem, hiqe Mos këtë ma- sen o, edhe ti djalë. dilo. Veç pak kesh, O, o, kesh, Kirek. kesh, qash Mos ma qëzoni s'ta rasi qështu në mjekër që Ku qa mi bone qikës, qa mi bone qikës, qa mi Idioti bone zona. qikës. A di që ndashje me ditë kemi e ma pa sherin. Nali kamerat, mos Nali shkoni. se tu kamera. Me sponsora, me mafiasha, krejt dori kam. Edhe krejt shteti unë e kontrolloj. O, zoti. Edhe ti sonte s'kemi hangër bok, më Po, kikirek ani, më. merre Ki ti. bush, ki bush duk si okus pokus. Ajde Zeqo, pi shpije, ajde, Veç ajde, pak, ajde, ju lutem. Veç pak që ka ktheja një herë kallxeja, dridhja pak, dridhja, dridhja pak. Qëre, a pe A po don? Ec, mo, ec, hajde. Me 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 hajde, me me thon ta bofsha, ta bofsha, kështu ta bofsha që s'kena. Më vesh se po të njoh mirë ti regjisori, po ta moj në fytyrën në shetim. Ec, ve. Se kopsh hanë gjallë, që Po, kemi na mirë, Algjeria mirë, që zoj mirë, këngëtarët. hajde, të lutem. Ne MTV kemi po mas 2 vjet. Shumë mirë, sukses juve. Hajde, hajde, oj, zemër. jetë gjatë, Faleminderit. Natën e mirë. Far kreteni, mëre? Far idiot, Allah. Kush o tjetër, hajde!